Alo, Minavere, urdhëro, si je? Mirë, ti mirë je? Shumë mirë, në Fier je? Po, Gëzuar festat. Faleminderit shumë për festat. Të të jap një lajm. E, E di kush jam unë? Jo, Ardit Gjebrea. Ardit Gjebrea. E, Jo, më gënjen mua ti. Të betohem, nuk të gënjej. Oh, Jemi drejt për drejt në televizionin Klan dhe ti o ke të keqe nëna jote, se unë kam blerë 10 bileta. Atëre ti ke fituar Super Peta në Fier. O të keqe nëna jote, o Super djalë. Peta. Super Peta në Fier deri në 15 po milion. Po me tjetër njeri. Jo, të betohem, po flasim bashkë. O të keqe Ja, nëna dëgjoj dhe jote, se re, se unë Do shihemi javën që vjen, mirupafshim. Faleminderit shumë, shumë faleminderit. Mirupafshim, të O përqafoj. të keqe nëna, o të keqe nëna, të përqafoj dhe unë shumë. Faleminderit, mirupafshim. Ja, ti ti fliste me mua. Me ty jam, me ty, pa merak. Keqe nëna, pa ti ti fliste për mua, po unë tash alo, se nuk e di ata të na po flet me mua.